Muslimani më i mirë është ai i cili apo ai nga të cilit muslimanët e tjerë janë të ruajtur nga gjuha dhe dora e tij. Ky hadith tregon vlerën e madhe që ka gjuha në Islam dhe ruajtja e saj. Duhet të ruhet gjuha që mos lëndojmë dikënd, mos tradhtojmë dikënd, mos të trillojmë, mos të shpifim për dikënd, mos të mashtrojmë, mos të tradhtojmë. Duhet të ruhet gjuha, sepse gjuha apo përdorimi i saj në të keqe të qën në kufër, të qën në shirk, të qën në gjehenem, Allahu na ruajt nga zjarmi i gjehenemit. Falenderimet i takojnë vetëm Allahut Gjeleshanuhu. Allahut ne falenderojmë, prej Allahut ndihmë dhe falje kërkojmë. Përshëndetjet, salavatet, selamet qofshin bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mi familjen e ti të ndershme dhe fisnike, mi shokët e ti besnik dhe mbi mbar ymetin Muhammed që ndjekin dhe pasojnë rrugën e ti deri në ditën e fundit. Fjala më e vërtet është fjala Allahut Gjeleshanuhu. Kurse udhëzimi më i mirë është udhëzimi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Veprat më të këqija janë ato të shpikurat, çdo shpikje është bidat, çdo bidat është humbje, dhe çdo humbje çon drejt në zjarm xhehenemit, Allahu na ruajt nga zjarmi i xhehenemit. Të nderuar vëllezër besimtar, arsyeja nga e cila ne si shoqëri po vuajm shumë është se njerëzit nuk po kanë problem se çka po shkaktojnë duke mashtru, se çka po shkaktojnë duke trillu, se çka po shkaktojnë duke tradhtu, se çka po shkaktojnë duke gënyer me gjuhët e tyre. Andaj, në Islam edhe ruajtja e gjuhës ka rëndësi të madhe, vëllezër të nderuar. Allahu Xhaleshanu në surën Isra jeti 36 po na drejtohet kështu: mos ju qas asaj për të cilën thot nuk ke njohuri, sepse të dëgjuarit e tu, të pamurit e tu dhe zemra jote për të gjitha këto ki përgjegjësi për to. Pra, mos fol diçka që nuk din, mos fol diçka që nuk takon ty, sepse për çdo gjymtyr të trupit në ditë llogarisë kemi me dhon përgjegjësi. Andaj edhe për gjuhën tonë kemi me dhon llogari në ditën e gjykimit kur do të dalim para Allahut Xhaleshanu. Për këtë arsye e shojmë Ebu Musa el-Ashariun, të këtë thonë se thot, ju drejtova pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i pyta dhe i thash, ja Rasulullah, cili është muslimoni më i mirë? E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më tha, muslimoni më i mirë është ai i cili, apo ai nga të cilit, muslimanët e tjerë janë të ruajtur nga gjuha dhe dora e tij. Ky hadith tregon vlerën e madhe që ka gjuha në Islam dhe ruajtja e saj. Duhet të ruhet gjuha që mos lëndojmë dikënd, mos tradhtojmë dikënd, mos të trillojmë, mos të shpifim për dikënd, mos të mashtrojmë, mos të tradhtojmë. Duhet të ruhet gjuha, sepse gjuha apo përdorimi i saj në të keqe të qën në kufër, të qën në shirk, të qën në gjehenem, Allahu na ruajt nga zjarmi i gjehenemit. Ebu Hurere radiallahu anhu transmeton se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, me të vërtet robi Allahut, pra njeriu, fol për diçka për të cilën nuk e din sa është e mirë apo është e keqe, e që ajo është arsye që ai shkon në thellësinë e zjarmit xhehenemit për çat arsye. Dhe thellësia e zjarmit xhehenemit për këtë arsye është thot sa largësia mes lindjes dhe perëndimit. Kështu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra kur ti folësh diçka, kur ti flasish diçka dhe nuk e din se apo flet mirë apo flet keq, apo e lëndon dikënt apo e tradhton dikënt apo përtrillon diçka për dikënt, haku yt është xhehenemi, Allahu na ruajt nga zjarmi i xhehenemit. E cili xhehenemi? Jo vetëm xhehenemi, po e përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në thellësinë e xhehenemit që largësia e tij është sa lindja dhe perëndimi që janë larg njëra tjetrës. Transmeton Sufjan ibn Abdullahu radiallahu anhu se ka pyetur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i ka thonë, oj dërguari Allahut, më mëso diçka që ti përmbahem. Çka i ka thonë pejgamberi alayhis salam? I ka thonë, kul amantu billahi thumma istaqim.
Thuaj, besova në Allahun, pastaj përqëndrohu në qatë që e the. Fokusohu në qatë që e the dhe vepro si pas asaj që e the. Nëse thua amen të bila, kam besu Allahun ta din që ai besimi Allahut i ka një një varg dhe të rimesh ndaj Allahut gjeleshanu. Se kur ti thu dikush, po të besoj, duhet me ditë sa ati i beson me tona sendet. Nuk mundesh me qenë besimtar vetëm me thonë, jam besimtar, valla unë besoj shumë në Zot, ama unë e pij alkohol. Jam besimtar shumë në Zot, ama unë e rrej. Jam besimtar shumë në Zot, ama unë tradhtoj, unë trilloj. Pra, nuk mundesh me qenë kështu, vëllai i dashur. Kur thu, amen tu bila, besova në Allahun, duhet ta kesh parasysh që ti ke besu Allahut me gjitha obligimet që duhet i kesh ndaj Allahut gjeleshanu. Dhe vazhdon hadithi dhe thot, ky sahabi e pyet pastaj pejgamberin alayhis salam dhe i thot: "Po më trego për një gjë e cila më bën shumë dëm. Pra duhet të i ruhem asaj që më bën dëm." Çka i tha pejgamberi alayhis salam? E kapi gjuhën e vet dhe tha: "Ruju prej kësaj." Ruju prej kësaj, prej kuj më rujt? Prej zjarmit. Gjuha zjarm. Andaj zjarm, ka mundësi me përdor më ngro. Ka mundësi me përdor për me zije diçka, për me vlu diçka. Po ka mundësi e për me djek shumë. Andaj mos e përdor me djek shumë atë zjarë më vlaj dashur. Sepse i djek zemrat e tjetër kuj dhe ato zemrat ditë logaris kanë me të kërku ty logari. Kanë me të kërku ty logari. Pra gjëja që mëse shumë ti prej së cilës duhet të ketë kujdes njeriu, është gjuha vlaj i dashur. Për nga meri sallallahu alaihi wasallam tha, kape gjuhën tonë dhe kur dikush e pyti oj dërguari Allahu cila është rruga e shpëtimit. Kanë qenë marak sahab me ditë cila është rruga e shpëtimit. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, kape gjuhën tënde, mbyllë në shtëpinë tënde dhe vajto për gjunahet e tua. Pra kape gjuhën tënde, drynose gjuhën tënde, venja qelcin, mos fol pali dhe, mbyllë në shtëpinë tënde në mes katër mureve dhe vajto për kënd, për gjunahet e tua, ka thonë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Vëllezër të nderuar, gjuha është një organ shumë i vogël në krahasim me trupin tonë. Ndoshta është organi më i vogël, por dëmi i saj është shumë më i madh. Dëmi i saj është shumë më i madh. Na duket shumë e vogël, por dëmi i saj është flak, është zjarm e cili e dëmton çdo kënd për të cilën ti e përdor për të keq. Andaj e shohim në një tregim pa dashur me zgjat shumë. E shojmë një grua kishte shpifur diçka për një të afërmve të saj. Dhe natyrisht pas një kohë ishte penduar që e kishte bëhat. Andaj kërkoi një rrugë për të pasur se çfarë dëmi ka shkaktuar dhe për të pasur se si është mundësia për me u pendu për veprën e saj të shumtuar që e kishte bën. Pra kishte trillu për një të afërmve të saj, shumë të afër, pra kuajshike të saj. E ta shqysh me nërejt shpunën dhe shkon të një ditur i lagjes aty. Dhe i thot, me më tregu se qëfar domi kam shkaktu dhe me më tregu si është rruga zgjidhjes si këti problemi. I thot këj dietar, pra këj ditur, i thot, shkothot të këshpia dhe duke shku të këshpia merë pend latë të shpenzve dhe huldi duke shku në shpitonde. Kur këthesh nesër me arte kunë, mblidhi ato që i ke hudh gjatë shkumjes tënde në shtëpi tënde. Dhe kështu vepron gruaja. Shkon duke shku i hudh pendlat e shpenzve në për rrugë derisa shkon tek shtëpia vet. Të nesërmen, kur del i mlidh ato që kishin bet. Kurse tjetrën shumicën apo thon maksimumin i kishte marrë era dhe i kishte transferuar diku tjetër që nuk po gjinte. Dhe shkoi tek ai i ditur. Tha, o dietar, kaç munda me mbledh? Tha, këto pendla janë fjalët e tua. Janë fjalët e tua që i ke hudhë për atë grua. Që ka që ke mujtë me pështu. Ndërsa ato që i ka marrë era dhe i ka gjujtë dikun që sun po i gjenë, ato janë domi që ja ke shkaktu asaj. Andaj kërko pendim tek Allahu Gjeleshanu dhe pendim të sinqert, ndoshta Allahu ta gjenë qarën dhe të falë Allahu Gjeleshanu, se për ndryshe, ti e ke meritu me gjuhën tonë dhe që e ke shkaktu domin,
e ke meritu gjehnemin e Zotit Gjeleshanu. Allahu na rujt nga gjehnemi Allahut Gjeleshanu. Vlezër besimtar, sa pendla na kanë dal neve nga goja jon, sa zemrat i kemi lëndu, sa njerës i kemi përgoju, për sa njerës kemi trilu. Andaj duhet kërkojmë pendim të sikqert të ka Allahu Gjeleshanu, që Allahut na fal neve, që Allahut na bon prej atyne të cilët kërkojnë pendim dhe Allahut i fal, ja Rabbil Alemin. Kjo ishte në pikat shkurta rreth temës të cilën, në mirë po kemi nxjerr disa mësime nga kjo, ka shumë mësime, ne do t'i cekim disa prej tyne. E para është se gjuha është më rrezikshme se shpata, vëllezër të nderuar. Keni dëgjuar fjalën e popullit, fjalat vret më shumë se plumi. Pra këtu e ka bazën. Një fjalë të vret më shumë se plumi, Andaj edhe gjuha është më rrezikshme se shpata. Më rrezikshme. Andaj duhet me rujt. Ruje gjuhën që të shpëtosh nga gjehnemi. Ti ndoshta e ruën trupin, e ruën, gjithçka ruesh. Mirë po me gjuhën tënde, e liron gjuhën tënde, vëllahi, rreziku yt për me shku në gjehnem është i madh. Andaj nëse e ruën gjuhën, ki më rujt prej gjehnemit të Zotit Gjeleshanu. E treta, mos u merr me sende që nuk takojnë. Mos u bën doktor kur si e doktor. Mos u bën profesor kur si e profesor. Mos u bën hoxh kur si e hoxh. Sepse dini Allahut është i rëndë me spjegu. Andaj mos e merë këtë barë mbi vete me thonë, unë di me spjegu, unë di gjona fetare. Sepse këto gjonat fetare vlaj dashu, kur ti thu po dhe jo, kanë rëndësi të madhe. Andaj mos e thuj, mos fol diçka që për cilën nuk je i thirur për me fol. Këta të kanë dalu Allahut Gjeleshanu. Mos ju qasni asaj për të cilën nuk dini. Dhe katërta, mos fol gjona që pastaj i bjen pishman për domi mon nuk kthehet, pra tek aja dithi që tha pejgamberi alayhis salam, robi Zotit fol gjona të cilat nuk i din sa bëjnë mirë, a bëjnë keq, dhe vendi i tij është zjarmi i xhehenemit. Pra mos fol gjona që nuk ja din kuptimin, mos fol gjona që janë të mira apo të këqija dhe pastaj i bjen pishman për ato që ke fol. Allahu na boft nga të kujdesshmit ja Rabbil Alamin. Allahu na fal gabimet tona, na i fal të meta tona, na i përmirësoft zemra tona. Allahu i ndihmof të varfën me tanë, i shërof së mundi tanë, i mshirof të vdekurit tanë, e kullu kauli hedhe, stakfirullah, li, wa lakum, wa ahiru davana, wa nilhamdulillahi, rabbil alemin.